Do ta them që në krye të kësaj fjalë se do të ketë gjithmonë vend për të diskutuar dhe për të debatuar për financime partive politike, fushatave zgjedhore apo në tërësi të raportit të politikës me paranë. Është e sigurt që ky lloj diskutimi dhe ky lloj debati nuk do të ketë fund asnjëherë, nuk do të ketë fund edhe atëherë kur ne mund të mendojmë se ky aspekt i jetës ekonomike dhe politike të vendit do të jetë i plot dhe shumë i qartë i rregulluar nga çdo pikpamje. Kjo për faktin logjik sepse në çdo rast zhvillimet ekonomike, politike dhe sociale edhe në rastin kur ato janë në të mirën e tyre më të mundshme, ka nevojë për përshtatshmëri të qoftë kuadrit rregullator, por në tërësi të gjithë sistemit të financimit të partive politike, të fushatës zgjedhore apo në përgjithësi të veprimtarisë politike në vend të subjekteve të ndryshme. Ndaj mendoj që është me dobi që her pas here aktorë të ndryshëm politik, por dhe jo vetëm të tillë, të përfshihen në këto diskutime dhe në këto debate, dhe më pas të vendosin për zgjedhjen më të mirë të mundshme në raport me realitetin e rastit. Mbështetur sikur edhe vetëm në këtë argument apo opinion, unë e konsideroj me dobi edhe këtë diskutim të sotëm, si dhe iniciativën e International Idea për të punuar me aktorë të ndryshëm në Shqipëri për përmirësime të ndryshme të sistemit të financimit të politikës. KQZ ka interesin dhe vullnetin për të kontribuar në këtë projekt, i cili nuk është të besoj që nuk do të jetë dhe nuk do të ngelet i vetmi, si nga në ID-s, pashtu dhe aktor dhe faktor të tjerë vëndas, por e të tuaj. Pikpamja jonë është se në përgjithësi çështja e financimit të partive politike apo dhe fushatave zgjedhore në Shqipëri është e rregulluar. Është e qartë që nuk ka qenë kështu gjithmonë, por ajo ka ardhur në standardin ku ne jemi sot nëpërmjet ndryshimeve përmirësuese të vazhdueshme. Me ndryshimet e bëra në fundin e vitit 2020, të paktën formalisht, kuadri rregullator mbi financimin e partive politike dhe fushatave mund të konsiderohet i plot në kuptim të kush i financon partitë dhe fushatat e tyre, pra kush ka të drejtë u japi para atyre, cilat janë limitet e financimit dhe ndalesat, dhe treta cili është organi përgjegjës për kontrollin mbi kryerjen e financimit dhe si realizohet ky proces. Shumë shkurt, si pas legislacionit tonë në fuqi, partit politike dhe kandidatët mund të marrin financime vetëm nga personat fizik, juridik, vendas, jo publik, nga bugjeti shtetit, si dhe nga aktiviteti i vetë partive politike. Legislacioni ju në ndalon financimin nga shtetet të huaja, apo nga persona juridik ose fizik të huaja. Në legislacion janë të përcaktuara edhe kufizimet në lidhje me masën e financimit. Legjislacioni ka përcaktuar gjithashtu edhe organin përgjegjës për mbikëqyrjen dhe kontrollin e financimit të partive politike, të fushatës dhe në përgjithësi të aktivitetit politik në Shqipëri. Pra në pamje të parë duhet sigur rregullimi është i plot dhe formalisht ai është i tillë. Kjo sepse në përputhje me standardet më të mira në lidhje me sistemin e financimit të politikës, ne kemi përcaktuar kush financon, sa financon dhe kush kontrollon mbi financimet. Por besoj, ashtu sikur se dhe shumica juaj, se nuk është tamam kështu. Bazuar më së paku në një perceptim të fortë të gjerë publik, duket se nuk ka një transparencë të plotë mbi kush financon kë, sa dhe si. Ndaj ngelet pyetja, a ka vend për përmirësimet në tejshme të këtij sistemi? KQZ mendon se po. Më së pari mendoj se vetë kuadri rregullator ligjor ka nevojë për plotësime dhe qartësime në lidhje me financimin e partive dhe të fushatave. Në disa takime të fundit të zhvilluar me aktorë të ndryshëm politik, por edhe të tjerë, jo politik, ka zënë vend pikpamje se duhet, ka ardhur koha tashmë të rregullohet dhe financimi i të ashtu quajtura palë të treta, pra të subjekteve të ndryshme jo politik, jo kandidat, të cilët nuk marrin pjesë direkte në fushatë zgjedhore, por angazhohen në mënyrë ose në një tjetër në to. Gjithashtu, mendojmë se ka ardhur koha, e s'ka kaluar koha, nuk ta themi këtë, me siguri, që duhet të përfshihen në monitorimin dhe financimin për partit dhe fushatat e tyre, edhe shpenzimet në median e shkruar, rrjetet sociale dhe në përgjithësi në internet apo në mjetet tjera të komunikimit, veç medjave klasike, radiot dhe televizionit.
Sot, raportimi partive politike është thuajse tërësisht formal dhe monitorimi dhe verifikimi nga KQZ i këtyre raportimeve ngelet vetëm brenda kuadrit formal dhe sipërfaqësor të vetëm asaj çfarë vetë partitë raportojnë. KQZ nuk ka sot thuajse as pak autorizime ligjore për të shkuar më thellë në vërtetimin e përmbajtjes së raporteve që paraqiten nga partitë politike. Në lidhje me këtë po jap një shembull, një parti politike e cila ka raportuar një dhurim të caktuar nga një person juridik ose fizik, e prezanton në raportin e vet, por KQZ nuk ka mundësinë për shembull të verifikojë nëse ky person juridik apo fizik i ka kapacitetet për ta bërë këtë dhurim. Në pikpamje formale, ajo çfarë prezanton partia duket në rregull, thruesi ka respektuar masën dhe limitin e financimit, por nuk e dim nëse ky ka qenë në gjendje për ta bërë këtë financim, por mund të gjenë aty në listë pasi dhurimi i një subjekti tjetër është shpërndar në disa të tjerë të cilët realisht nuk kanë dhënë ose nuk kanë dhënë aq sa është prezantuar në raport. Ky është një shembull për të treguar që qoftë edhe për kaq pak, se unë mendoj këtë që është shumë pak kjo, do duhet që KQZ-s të jepen autorizime apo ndoshta edhe institucioni tjetër, nëse do të jetë rasti, për të bërë verifikime më të thelluara në lidhje me atë se çfarë prezantohet në raport. Mund kërkohet informacion nga zyrat e taksave tatimet, nga LDKPKI-a apo edhe nga zyrat të tjera të cilat mbajnë rekorde në lidhje me tardhët dhe shpenzimet të subjekteve të ndryshme apo edhe të personave fizik të shtetasve. Gjithashtu mendojmë që ndryshimet në tërësi të kuadrit rregullator ligjor në Shqipëri duhet të përfshijnë jo vetëm kodin zgjedhor, por më së pari dhe ligjin për partitë politike. Kështu mendoj se partitë duhet të kenë detyrimin që në mënyrë periodike të bëjnë publike në radhë të parë për antarësinë e vetë e më pas për gjithë të tjerë çdo gjë që ka të bëjë me paratë që marrin dhe ku i shpenzojnë këto para. Të paktën perceptimi ynë është që edhe brenda vetë partive politike ka pak transparencë ndërmjet partive, institucioneve administruese të buxheteve të një partie politike dhe antarësisë në lidhje me atë se nga i marrin paratë, si marrin, si shpenzojnë dhe të tjera. KQZ ka qenë detyruar që të bëjë auditimin e një numri të madh të partive politike të regjistruar në regjistrin e partive politike në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë. Janë rreth 131 parti politike, të paktën sipas të dhënave që KQZ disponon, të regjistruara në këtë regjistër. Për më shumë se 50% të tyre nuk ka asnjë informacion në lidhje me adresat, kryetarin e partisë apo organin e rastit drejtues, të cilat janë të pasqyruara në këtë regjistër. Ligji për partitë politike duhet të ofrojë një zgjidhje ligjore për këto rrethana. Partitë duhet të jenë të detyruar me ligj që nëse ndryshojnë adresë, duhet të njoftojnë zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve brenda një afati të caktuar, qoftë në mënyrë të drejtpërdrejtë nga vetë partia apo edhe nëpërmjet gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë. Mospërmbushja e këtij detyrimi nga ana e një partie të caktuar duhet ta penalizojë atë deri dhe në mos regjistrimin në zgjedhje. KQZ aktualisht, ne këtë ja u them me siguri të plot, argjon shumë kohë, energji dhe financa për të gjetur adresat e këtyre partive dhe më shumë akoma për të bërë formalitetin e marrjes së raporteve dhe të vlerësimit të këtyre raporteve. Ja rreth 80 parti që nuk kanë marrë pjesë në 4 zgjedhjet e fundit, në të paktën 4 zgjedhjet e fundit. Këto, por edhe shumë të tjera, nuk kanë përfituar fonde publike, prej kohë gjithashtu nuk ka fare gjurmë të aktivitetit të tyre politik. Pra, duket se këto parti realisht nuk ekzistojnë. Në vlerësimin ton, ligji duhet të ndryshojë për të vendosur me këtë rast prioritete në lidhje me kontrollin financiar të partive nga KQZ. Partitë pjesëmarrëse në zgjedhjet e fundit, ato domosdoshmërisht duhet të nënshtrohen kontrollit dhe verifikimit financiar. Në kushtet kur kapacitetet e KQZ-s asnjëherë nuk do të jenë të tilla që në mënyrë kapilare të bëjnë mbikëqyrjen dhe kontrollin financiar të 131 partive, ligji duhet parashikojë që ky institucion
ti fokusoj resurset e veta njerëzore dhe financiare në parti që marrin pjesë në zgjedhje më spari dhe mandej për të tjerat. Për të tjerat, mbikëqyrja dhe kontrolli financiar i tyre mund të bëhet në kushte dhe kritere të tjera. Për shembull, mund të jetë një sistem shorti. Ka dhe aspekte të tjera të ligjit për parti politike, të ligjit për partin politike pashtu dhe të kodit zgjedhor që duhet të rikonsiderohen. Si të tilla, por pa u limituar, janë ato që kanë të bëjnë me kohën, kushtet dhe kriteret e përzgjedhjes të audituese dhe ose ekspertëve kontabël, raportimin nga kandidatët si ata të mbështetur nga partitë politike dhe koalicionet, po ashtu dhe ata të mbështetur nga zgjedhësit, llojin dhe masën e sanksioneve administrative apo dhe penale kur është rasti, për shkelje të rregullave që lidhen me financimin. Për sa i përket KQZ-s, në përmbushje të përgjegjësive të këtij institucioni në kuadër të mbikëqyrjes, kontrollit dhe transparencës mbi financimin e partive politike, ne po punojmë për të përmirësuar nga çdo aspekt, nga çdo pikpamje metodologjike, gjithë procesin teknik të punës që lidhet me kontrollin, mbikëqyrjen dhe transparencën e financimit të partive politike. Synojmë më së pari që të vendosim një standard të uniformizuar në lidhje me paraqitjen e raporteve financiare, kohën e paraqitjes së tyre, formën dhe mënyrën. Po punojmë për të digitalizuar sa më shumë që tjetë e mundur dhe arsyeshme, dhe kjo s'ka të bëjë me nxitjen që qeveria është duke i bërë procesit të digitalizimit, kjo është një proces që KQZ ka filluar shumë kohë më përpara, pra nuk jemi në direktivën e qeverisë për këtë, me qëllim që të digitalizojmë gjithë sistemet e raportimit dhe të kontrollit nëpërmjet ndërtimit të moduleve të ndryshëm, të cilët do të mundësojnë informimin real të publikut mbi financimin e partive politike dhe të fushatave. Fokus do të ketë edhe të shtuar nga KQZ-s edhe në programet e trajnimit, jo vetëm të auditusve dhe ekspertëve, por edhe të vetë kandidatëve, personave që merren me përgatitjen e raporteve, përfaqësuesve të medias që ndjekin këtë çështje dhe të tjerëve. Gjithë qëllimi është që informacioni mbi sa para marrin partit apo kandidatët, nga kush i marrin, si i shpenzojnë ato, të jetë i plot, i qartë dhe në kohë reale dhe të jetë sa më shumë transparent. Për ta përfunduar, por jo për garancia, KQZ falenderon International ID-n, por edhe partnerët e tjerë me të cilët KQZ punon ngushtësisht në lidhje me këtë çështje. Dhe jemi besim plot që çfarë është bërë mirë do të bëhet më mirë në të ardhmen, çfarë nuk është bërë fare, besoj që do të bëhet. Faleminderit të gjithë pjesëmarrësve.